Një detaj u vure disa javë më parë në rrjet që ngriti dyshimet për krisjen në miqësinë mes Efit dhe Mikelës, ato nuk ndiqeshin në rrjetet sociale dhe ende nuk ndiqen. Ky detaj u kthye në titull të mediave roze, megjithatë as Efi dhe as Mikela nuk reaguan lidhur me këtë, e raportet mes tyre mbeten mister. Mirpo disa detaje janë vënë re së fundmi në postimet e Mikelës dhe Efit, gjë që ka ngritur aludime se marrëdhënia mes vajzave mund të jetë prishur për shkak të afrimitetit të Mikelës me Kiarën kohët e fundit, me të cilën Efi nuk ka një marrëdhënie të mirë që pas daljes nga Big Brother VIP Albania. Së fundmi Mikela ka postuar një foto duke ndjekur intervistën e Kiarës në Tar, teksa shkruan Ylli. Pak orë pas postimit të Mikelës, Efi ka postuar një video në rrjetet e saj sociale, ku thot: "Kjo është mënyra më e mirë t'i ktheni përgjigje disa njerëzve." Teksa shfaqet një sticker me kishtin e mesit. Nga ana tjetër, hera e fundit që Mikela dhe Efi janë parë së bashku ka qenë në festën e gender reveal të bebit të Mikelës. Disa ditë pas festës, Mikela është takuar me Kiarën dhe ka postuar foto në rrjetet sociale, u shfaqen mjaft e afërta ndërsa Mikela e puth Kiarën në faqe. Pas këtij momenti, Efi dhe Mikela kanë ndaluar së ndjekuri njëra tjetrën në rrjetet sociale, çka ka ngritur dyshime se afrimiteti i kohëve të fundit mes Kiarës dhe Mikelës mund të ketë qenë shkak i prishjes së miqësisë së kësaj të fundit me Efin.